Fillimisht falemdrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi që të ndëgjojmë fjalët e tij. E ne siç thamë në dersin e kaluar, se do të vazhdojmë me derset të cilët i patmi fillu, të flasmi mbi shenjat e kiametit. Dhe kja dersi 7 me radhë, që flasmi mbi shenjat e kiametit të vogla, për të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njoftoi se do të ndodhin dhe paralajmëroi dhe ndodhen në atë mënyrë siç paralajmëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këto janë shenjat e vogla, të cilët nuk përsëriten dhe nuk janë përsëritur poshtë një herë në jetën, për të cilën ka njoftuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ndersin e kaluam, kur folëm mbi shenjat e kiametit, folëm mbi betejën e cila u qënte betejëja e devës. Ne inshallah vazhdojmë edhe më tej, mirë po pasi një pauze gjatë ka ndodhë, inshallah gjithashtu ne sot do t'ja kushtojmë dhe do t'i bojmë disa sqarime, për të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam paralajmëroi se do të ndodhin. Do të flasmi gjithashtu për betejën e devës që të kemi parasysh ndodhit të cilët ndodhen, e ndërse në ardhshëm inshallah do të flasmi për betejën e Siffinit që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu paralajmëroi dhe prej atyre ndodhive muslimanët përfituan shumë mësime. Atë të cilën e pash parasysh të flasë, si që thamë dhe derset e kaluar, se Othman ibn Affani, dhe kja është besimi e Elisunetit dhe Gjematit, se Othman ibn Affani është mbytur me padrejci. Mbytësit e Othman ibn Affanit janë munafikët në kokën me Abdullah ibn Sebe, i cili organizoi për mbytjen e khalifës, për të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregojnë në hadithe të vërteta. Transmeton Uqbet ibn Amir radiallahu an, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith që e ka nxjerr Imam Tabarani, Imam Ahmedi dhe Hakimi, për këtë hadith Sheikh Albani ka thonë se hadithi është i vërtet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Thalathun man naja minha faqad naja." Prej tri provave ai cili shpëton ka shpëtu inshallah prej zjarmit të xhenemit. Cilat janë këto musibete dhe sprova që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para lajmëroi dhe tregoi? E para tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ai cili shpëton në sprovën pas vdekjes time, ai cili shpëton në sprovën dhe musibetin ditën kur vdes unë, do të shpëton." Vërtet pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte pakica atyre që qëndruan dhe shumica pat njerëz të cilët e praktikisën dinin Allahut. Pastaj i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Wa man naja 'inda qatli khalifa yuqtalu madhluman wa huwa mustabir yu'ti al-haqqa min nafsihi faqad naja." Dhe ai cili shpëton prej sprovave e mbytjes së khalifës, i cili mbytet me padrejci. Kja është për qëllim Othman ibn Affani, i cili vërtet u mbyt me padrejci, dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Wa huwa mustabirun yu'ti al-haqqa min nafsi." Dhe ai bante durim dhe sabër dhe nuk ban rezistencë. Vërtet Othman ibn Affani, si që tregum derset e kalu, se Othman ibn Affani s'kish dëshirë të derdhët në pik gjak për Othman ibn Affanin, pra ndodhin qatë manir, si që paralajmëroj për nga meri sallallahu alaihi sallam, dhe thot men në gjamin fitnetit dhe gjali fe kad në gjam, dhe i cili shpëton nga sprovët e dhe gjallit, gjithashtu ai do të shpëton. Transmetohet me një hadith që këtë hadith e ka nxjerr Abdullah i biri Ahmed ibn Hanbelit
në librin e ati e Zot dhe fadajlë sahabe, me zinxhir të vërtet, nga Umrat e Bintu Arta, e cila thot, kam qenë haxh me Aishën radiallahu ta'ala anha, vitin kur u mbet Othman ibn Affani, e pasi që u ktheva prej haxhit, shkova te dhoma e Othman ibn Affanit, që ta shiqoj Kurani Kerimin, mushafin që lexonte Othman ibn Affani, tha e hapa mushafin e Othman ibn Affanit, i gjeta pikët e gjakut që kishin piku në këta jet, që Allahu Azza wa Jall tha në Kurani Kerim, fese jek fi ke humullah, wa hua semi u l'alim, pra kunder tyre, do të mjafton Allahu Azza wa Jall, dhe aj ashtë që ndëgjon dhe di, qka transmitohet në këtë rivajet nga Amra, tha vallahu, të gjithë të cilët kanë morë pjesë, mbyqen e Othman ibn Affanit, as njani prej tyre nuk ka vdek normal pa u sprovu. O Hasan al-Basri u thot, të gjithë të cilët kanë morë pjesë, mbyqen e Othman ibn Affanit, apo e kanë dimu për të mbyt Othman ibn Affanit, as njani prej tyre nuk ka vdek normal, po të gjithë janë mbyt. Gjithashtu me një rivajet që e transmiton Imam Bukhariu, librin e ati e tarikh, dhe Ibn Kathiri Bidajet u Nihaje, transmiton nga Muhammed Ibn Sirin, i cili thot isha në qabe duke bon tavaf, tha e posh një njeri, i cili e bante një dua të quditshme, tha ish para meje, dhe thonte, Allahumma gfir li, wa ma e dhunnu en të gfir ali, o zoti madh, mi fal mu gabimet, nga se unë e mendoj se s'ke për të më fal, tha të rendala këta dhe e pyta dhe i thash, qka është kjo dua që po e ban, se kam dëgju asë njëherë prej askuj që e ban këtë dua, tha pasi e kriti tavafin, unal dhe më tregoj dhe më tha, tha e pa ta bo një jetë, nëse Allahu Azza wa Jall ma mundëson që ta mbys Othman ibn Affanit, pa jam shu një shup lak se lon, tha kështu që i kur në dëgjova, se Othman ibn Affanin e kam byt, tha shkova të shpia Othman ibn Affanit, u paraqita, se du me ja fal namazin e gjenazës, hinan dhom, tha e posh Othman ibn Affanin, imbuluar me një qarshaf, tha deri sa shiqova gjatë edhe në maj, tha se posh asken, tha shpalova qarshafin, dhe jam shova një shuplak, Othman ibn Affanit, pasi që i pat vdek, tha ja pra dora ime apeshe, tha preja dit mu ka paralizu dora dhe mu ka ngri dora, tha për ata jam bon pishman dhe kam bon tobe, me gjitha ta mendoj se ndoshta Allahu Azza wa Jall s'ka me ma fal atë mëkat që e kam shu Othman ibn Affanit pas vdekjes së tij. Pra vllai dashën musliman, nga besimi e Elisunetit dhe xhamatit është se Othman ibn Affani ishte një njeri i nderuar nga ana e Allahut Azza wa Jall, ishte një njeri që u tërproshin melekët nga Othman ibn Affani. Othman ibn Affani mbitet me padrejtësi. Othman ibn Affani tregon ditën kur ka vdek, tha mbrom, tha e pash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në ëndër, dhe e pash Ebu Bekër Siddikun dhe Omerin, dhe më than, ja Othman, ban durim dhe sabër, dhe agjero se inshallah iftarin do ta kishte na sonte. Për këtë arsye Othman ibn Affani vdiq pa bon rezistent, nga se Othman ibn Affani s'kesh dëshirë që të derdhët një pik gjak për Othman ibn Affanin.
Othman ibn Affanit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja tregoi një sekret, si që kemi tregu në dersët e kalum, që transmiton Aisha dhe tregon se Othman ibn Affanit i tregon të pejgamberi Allah në veshin e ti të ndërshëm, i tregon të diçka e Othman ibn Affanit ju zbehte fitira duke i tregu, qka i tregoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë ndodhi që i kam ndodh, Othman ibn Affanit i tregoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ja Othman bandurim, se inshallah ti ke me vdek shehit, dhe ai ishte i përgëzum me gjennet, para se me qku të Allahu azza wa jall, pra besimi jon ashi pastër, që Othman ibn Affanit ishte njeri i zgjedhur dhe khalifja i tretë pas pejgamberit Allah dhe u mbit me padrejtësi. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith që e ka nxjerr Usam ibn Zeid, këtë hadith e transmeton Imam Muslimi sahihun e tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve u ngrit me një lartësi prej lartësirëve të Medinës dhe tha: hel të raune ma e ra, i tha të pranirqve shokve të vetë, apo e shifni atë që unë peshof, a jeni ka e shifni atë që unë peshof, than jo ja Rasul Allah, qka po për nga meri sallallahu alaihi sallam, tha fe inni le aral fiten, të ka u khilale bujutikum, ke wakil qatar, tha unë peshof, se përreth shtëpive tuaja, pra në Medine, ka me zbrit sprovat, si të zbritin pikat e shiut prej qieli. Ibn Hajar Asqalani, komentin e këtia dithi thot, val, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, sprovat i ka po, në kohën e ti para se me ndodh, apo për nga meri allaut, është njoftu se kanë me ndodh, dhe ka desht me ja tërhejgjë vëmendjen. Ki komend ka mundësi më kanë dhe i diti ka mundësi me qenë. A nuk është për nga meri Allah që duke qenë namaz e pa gjennetin dhe gjennemin, pra për nga meri Allah kishte disa dhunti dhe mundësi që umeti ti nuk i ka ato mundësi. Tha ka mundësi që për nga meri Allah i ka pas provat që i kanë me ndodhë për rëth Medinës, vërtet ndodhin qatë mënir qish para lajmëroj për nga meri sallallahu alaihi wasallam, vetëm se umbit Othman ibn Affani, shokët e për nga meri të Allah u dajten në tre grupe, pra ndodhen fitnët në Medine, ndërsa Imam Neveviu dhe ibn Hajar Asqalani thot pse e ka përmen në veçten ti Medinën, kurse si që dim se beteja Devës ka ndodhen në Basra apo afër Basras, beteja Sifinit ka ndodhen në Rikka apo në Sirin sot bashkohore. Kanë komenti kësaj kanë thonë nga se fitnët kanë fillu me mbiqen e Othman ibn Affanit, i cili qëndronte në Medine. Pra pas kësaj ndodhi apo rezultat i mbiqes Othman ibn Affanit, o mbitën dhe shumë musliman. Për këtë arsye për nga meri sallallahu alaihi wasallam para lajmëroj dhe i kjo është prej shenjave të kiametit, se kanë me ndodhë sprova dhe fitne në Medine dhe ndodhen në qatë mënir si që para lajmëroj për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Ajo që është me rëndësi gjithashtu me ditë se Ali ibn Ebi Talib nuk ishte i knaqër, as nuk ka morën pjesë as Ali ibn Ebi Talibi, as një sahabi nuk ka morë pjesë në mbiqen e Othman ibn Affanit. Pra librat bashkohore që flasin këtë tematik, e në veçanti librat të përkthira në gjuën shqipe, ato libra nuk vlejnë përvece me kalë zarmin, nga se këto libra kanë dominim dhe dorë dërvishët e Iranit, të cilën kohën e Abasive e kanë përshkrujtën historin në atë mënirë që nuk kanë do. Për këtë arsye, ka kanë porosit djetarë
se kuna qështje sahabë, shokve të pejgamberit Allah, nuk është e lejume të flitet në këtë tematik, vetëm nëse dojmë që ta njohmi umetin dhe musliman me të vërtetën që ka ndodhë dhe ti me demantojmë rivajetet e rëndësakave të cilët kanë deshten me prish islamin në përmes rivajeteve dhe transmitimeve të rrejshme. Për këtë arsye, disa transmitime dhe në disa libra shkruat se Ali ibn Abi Talib ka kanë në kontakt me ato të cilët e kanë mbyt Othman ibn Affanin. E kja është gabim për çkak se transmituesit e këtyre rivajete janë rëndësakat më të mdhoj, si që njifën zinxhirin e historisë. Për këtë arsye, transmeton Hakimi dhe Ibni Sadi dhe Ibni Asakiri nga Kajs Ibni Abad, i cilin dëgjo që ka transmeton nga Ali Ibni Ebi Talib ditën kër ndodhi biqe Othman Ibni Affanit. Tha Ali Ibni Ebi Talib, Allahumme, inni ebrau i lejke min dëmi Othman. Tha Zoti Madh, kam e gjdor prej gjithatinve të cilët ja kanë derë gjakin Othman ibn Affanit. O Zoti Madh, nuk jam i razi asesi me ato të cilët e kanë vepru dhe e kanë derë gjakin e Othman ibn Affanit. Pasta i thot, wale kad ta shakli ja u me kat kutile Othman. Ta besoni se vërtet vëllaj men si kam pas në krije ditën kur kam dëgju se kanë morë godzim dhe Othman ibn Affanin me mbyt. Para ta pas Othman ibn Affanit erdhën të Ali ibn Ebi Talib dhe i than, eja ta japmi besën dhe zgjedhmi khalife. Ndëgjo qka ka than Ali ibn Ebi Talib me në i rivajet që e kanë zer imam Muslimin sahihun e ti. Thot Ali ibn Ebi Talib radiallahu anhu, thot wa ankertu nefsi wa gjauni lil beja, dhe bërte tha vëllahi merdhen me më than me të dhon besatimin. Qka i tha Ali ibn Ebi Talib, tha vëllahi kam turp që të pranoj besatim pre juve që s'kini pas turp me mit Othman ibn Affanin që prej ati janë turpru dhe me laqet e Allahut azza wa jall. Kja Ali ibn Ebi Talib, i cili ban ben Allah, si thot Shejkhul Islam ibn Temia, librin ati min haqës sonne, than ben ban be, Ali ibn Ebi Talib dhe thot, pasha Allah, që s'ka zot, që meriton adhurimin pos Allah, tha vëllaj, as jam razi me veprimin që kanë vepru ndaj Othmanit, pra vëllaj dashër musliman, vazhdan ibn Temia dhe thot, val, beja e Ali ibn Ebi Talibit a nuk pranohet në emrat e muslimanve, apo vlen rivajetet e rëndësakave atyre të cilët kanë dasht me rënu dinin e Allahut azza wa jall, që janë dërvishët bashkohor dhe tentojnë me ja rënu besimin muslimanve dhe me i rënu gjithashtu vlerën e transmetuesve të hadithit pejgamberit Allahut. Para ta transmetohet nga njëni prej të parve tonë që e kanë quajtën Ebu Zahra, tha ata të cilët i akuzojnë shok të pengamerit Allahut, a diçka kanë për qëllim ato, ato dojnë me rënu Kurani Kerimin dhe hadithin e pengamerit Allahut. Mirë po, s'kanë guxim me dal haptas se nuk na pëlqenë ki Kuran dhe me thonë që nuk na pëlqenë ki Sunet. Tentojnë me i në i rënu transmetuesit e Kurani Kerimi dhe Sunetit për nga merit Allah. Pasa i thot, nëse rënohen shokte për nga merit Allah, kusht ta ka pru ti e Kurani Kerimin, kusht ta ka transmitu fjallën e Allah dhe fjallën e për nga merit Allah, pos shokte për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu prej parimeve tona që mos gjeromi më shumë, prej parimeve besimtarve të ehlisunetit dhe gjematit, kemi besim të paluhatshëm se gjithë shokët e pejgamberit Allah
dhe kjo është shumë me rëndësi me kuptu që këtë pik, përkak se ata të cilët nuk e kanë kuptu që këta, i kanë akuzu disa shok të pejgamberit Allah, është me rëndësi me besu këta, se të gjithë shok të pejgamberit Allah, pa e përjashtu asnja, kanë qenë të pajtimit, se duhet që ata të cilët e kanë mit Othman ibn Affanin të mbyt. Asnjani prej atyre nuk ka thonë që ata që e kanë mbyt, kanë morën pjesë në byqen e Othman ibn Affanit nuk duhen të mbyten. Pajtimi i gjithë shokëve të pejgamberit Allah kanë në ujdi se vendimi Allah që e ka zbrit në Kurani Kerim, a i që e mbyt një musliman mbytet, për ato të cilët e kanë mbyt kalifën Othman ibn Affanin dhe kanë morë pjesë në mbyqen e Othman ibn Affanit, pajtimi kejtë sahabë ka qenë se duhen të mbytën. Nga se njani me thonë s'duhet të mbytën, del prej dinit Allah të zëvëgjel, nga se e mohon një vendim të Allah në Kuran. Po ku kanë hasë ndryshimet mendime, kanë ndryshun mendime se kur duhet të bëhet kjo. Grupi parë që ka qenë kokën e ti në Aisha, Zubejri ibn Avami dhe Talha, e kanë pa dhe Muavija, e kanë pa të arsishme se duhet me njëherë ato të mbytë. Ndërsa Ali ibn Abi Talib e ka pa se duhet kjo çështje pak të vono. Disa prej shokëve të pejgamberit Allah dhe kja grupi tretë, në kokën e të cilve janë Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdullah ibn Omeri, Ebu Hurejra dhe shumë sahabe, janë ndalë në këtë çështje dhe s'kanë dhonë mendim. Pra sahabët në këtë çështje kanë ndryshun tre mendim. Ali ibn Abi Talib argumentohet dhe thot, këto janë ata të cilët na imitën Othman ibn Affanin, na me pas fuqi që ju mua ju hakmon bytësëve të Othman ibn Affanin, s'kish me leju me na imbyt Othman ibn Affanin. Një dita çështja ata të cilët e kanë bit Othman ibn Affanin janë të shpëndan në fiset të ndryshme dhe çështjet nuk janë ende të qarta. Kabilet, fiset qohen për t'i mbrojt ato dhe bëhet fitnja edhe ma e madhe. Nëse të ndoj me bën vendimin Allah tash, normal se do të ndodhe edhe ma keq, edhe vërtet ndodhe. Zubejri ibn Avami dhe Talha ibn Ubejdullah kur mrinën Basra, dulën dhe i lipën 6 persona të cilët morën pjesë mbi që në Othmanit. I mbitën 6,000 vetë u qunë kundra Zubejrit dhe Talhas. Para Tali ibn Abi Talib e pa të arsishme që çështja ta forcojmë shtetin e pastaj do t'i lipmi bitëset e Othmanit. E nuk ash e vërtet se Ali ibn Abi Talib bitësit e Othmanit i ka strehu dhe s'ka desht mi mbyt. Kjo akuza që ja bojnë Ali ibn Abi Talibit e padrej. Na e pysmi Ali ibn Abi Talib, a ke argument këta që vendimin Allah të lejot me vënu? A ke do një njari prej për nga merit Allah që i lejot ti e gjithashtu me vonu vendimin Allah? Ta kam, qëli është argumentit? Ta për nga meri sallallahu alaihi wasallam e shqetsuan atë shumë munafikat deri sa e kuzuan deri në Aishës radiallahu ta'alana. Edhe për nga meri Allah u prek shumë në këtë sprov, ranë në këtë sprov u sprovuan disa musliman të ndershëm. Kush ishin ata? Ishte Hasan ibn Thabit, poeti për nga merit Allah. Në ta, në atë sprov, Ramistah ibn Ethethe,
shoku pejgamberit Allahu, na atë sprovë gjithashtu ra, Hamnetu bintu Gjahsh, organizatori, a i cili e boni këtë fitne, ishte Abdullah ibn Ubej ibn Selul, koka e munafikve, ishte a i cili e boni këtë akus, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pas 50 dit, vënohet shpallja, hip në hytbe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot, men ja dhurni, thira gjullin gosële edha u ila heli, tha cili prej jush tha marsje ton, tha për një njëri cili, ma ka akuzu dhe nderin, a marsje ton jo musliman, tha nëse ngritem, dhe mbis Abdullah ibn Ubej ibn Selulin, o që Sa'd ibn Muadhi, tha ja Rasulallah, tha un dhe ne të arsje ton, nëse ash aj prej fisit e ups, tha lenaj neve, se na ja ekmi kokën, tha nëse ash prej Khazrejit, tha unë nona, tregona cëllja, se i dhim hakësh edhe ati. Mirë po Abdullah ibn Ubej, ibn Seluli, koka e munafikve, para se me ardhë pejgamberi Allahu, Eusi dhe Khazrejin Medinë, u patën pajtu se Abdullah ibn Ubej ibn Selulin me bombrat, atë shumë ndëronin dhe kinëshin respekt ndaj ati, u që Sa'd ibn Ubadë dhe tha vallaj, tha nëse api Khazrejit ja Sa'd, tha se me prek, u që Usejd ibn Hudej, tha vallaj e prekmi, dhe për nga meri Allahu tha qëtësonu dhe zbriti vendimi Allahu, qka boni për nga meri Allahu, e rejti Hasan ibn Thabitin, e rohi Hamnetu bintu Gjahshin dhe Mista ibn Thatha, a u rah Abdullah ibn Ubej ibn Selul, nuk u rah, se për nga meri Allahu nuk e rohi, tha se me re Abdullah ibn Ubej ibn Selulin tash, tha bëhet fitne, për ata Ali Ebi Talib tha, me i lip mbytësit e Othmanit, tash për momentin, tha bëhet fitne, dhe tha Ali Ebi Talib, tha vallaj, atë që po mane pa thuni vallaj, e di më mirë se ju, vendimin Allahu të zdo gjel, tha ju musliman, a keni parasish, se na tash jemi të dobë dhe se kemi këtë fuqi. Kishte mendimi Ali ibn Ebi Talib, mendimi Talhas dhe Zubejrit, edhe pse Talha ibn Ubejdullah dhe Zubejr ibn Avami dhe Aisha ja dhanë besatimin Aliut, pra Zubejr ibn Avami dhe Talha ibn Ubejdullah ashtë me rëndësi me kuptu, nuk ishin vërejtën ndaj Ali ibn Ebi Talib, po ato ishin të parë që ja dhanë besën Ali ibn Ebi Talibit, qëfar vërej që kishte Talha dhe Zubejri dhe Aisha radiallahu talana, ato thonin me lonë këtë qështjen këtë mënir, kujti kujtoat ven në mit khalifën, një dita e ato u dëshprun pas mi që sothmanim një afonit, ndëgjo qka në rëfet nga Talha i cili tha, Talha, thot innehu kene minni fi Uthman, shej, lejse të ubeti, illa enjes fi ke dëmi fi talebe dëmi. Tha vërtet pesho vetën, neglijens kam qenë ndaj Uthman ibn Affanit, i kam rapi shman, pse se kam brojt Uthman ibn Affanit, dhe s'ma fal këtë gjuna, vetëm gjaki jem mu dertë, duke i lipën ato të cilët ja kanë derë gjakin Othmanit, pra Zubejr ibn Avami dhe Talha ibn Ubejdillah, e shifshin se ato janë mëkatarë, pse se kanë brojt khalifën, për ata thanë vëllaj, këtë gjuna nuk në lehon, vetëm se janë a me vdek duke i kërku, mbitësit e Othmanit, jam i mbytë ata,
Por ata u tretun aton Mekë. Pse shkuan Mekë? Na e tregum dersin e gjasht të shenjët e kiametit. Pse u drejtun Mekë? E prej Mekës shkun pastaj në Basra. Pse këto i banën udhtimet? S'po i rikthemu pas. Po me gjithata me rëndësi është Muavija. Gjithashtu e kish këtë mendim. Muavija ibn Ebi Sufjani s'kishte varejtje nga Ali ibn Ebi Talib, derisa disa njerëz shkun te Muavija dhe i than: "Ja Muavija, pse s'po ja jep besatimin Aliut? Apo e shef veten më meritor se Aliu?" Tharuna Zot, tha vallaj, Ali ibn Ebi Talib, s'kemi varejtje të aj fare, dhe aj është më meritor se na, maj afer se na, te pejgamberi Allah, pejgamberi Allah, e ka lavdrum këtë hadith dhe në këta dhe në këta. Mirë po une, e kam mendimin këtë, se njëherë, let mi dorëzon ose ti mbytë, mbytë si të Othmanit, ditën ditë, Muavi ibn Ebi Talib, i a jep besatimin Ali ibn Ebi Talib. Tha une jam gjali gjaogjës Othman ibn Afonit, dhe Allah ma ka dhonë këtë drejt që të lipi hakin e Othman ibn Afonit. Pra Muavija si pa dhonë besatim Ali ibn Ebi Talib, ashtë me rëndësi me ditë se nuk ish vëreqe, asë nuk kërkon të mu bon khalife, si që përshkujnë librat e shijave e dërvishve Tiranit. Po Muavija e kërkon të që të mbytën ato që e mbytën Othman ibn Afonit, dhe thonte: "Kja vendimi Allahu në Kurani Kerim, dhe nëse na e nga dalsojmë këtë punë, për çdo dit na i misin khalifat dhe se kanë derë." Pra Muavija nuk ja ip ke besatimin, nga se e shifke këtë punë Ali ibn Ebi Talib, së pari duhet të banë, e pas ta i ti i pat besatimi. Ndërsa Ali ibn Ebi Talib e kishte mendimin se njëherë Muavija që ja besatimin, që të sot, të forcohet sheti, të vendosit qështjet në vetën e tyre, e pas ta i ndën nga dalë, të kërkohen bitëset e Othmanit, që i mos prekën fisët dhe të gritën të gjithë me imbrojtën zullumqarë. Këti ishin mendimet e ndryshme që ndryshun këtë qështje, dhe kjo është shumë me rëndësi për shkak se mos keq koptohet se Muavija ka dosh Khilafet Zubejri dhe Talhat ibn Ubejdillah, se ka ndosh Talion me zorja ka ndonë besatimin këtë këta pralla dhe rivajete të rëndshme që gjinden në librat e historisë, e cila shkrujt me një periudhë shumë delikate që nuk pëndalmi për me folë për periudhët që e shkrujt historia. Na mjafton me ditë se këto janë rivajete, transmitime të rrenshme që nuk i takon një burrit mirë që jeton shekullin e 14. Mos flasmi për gjeneratën e ardhë, mos flasmi për ato që Allahu thanë Kurani Kerim radiallahu anhum waraduan. Allahu është i knaqur me to, dhe ato do të jenë të knaqur me Allahun azza wa jall. Tha pejgamberi Allahu për Ali ibn Ebi Talib: "Nesër ka me ja dhonë në udhëheqen apo flamurin një njeriu që e don Allahu dhe e don pejgamberin Allahu, dhe Allahu e don dhe pejgamberi Allahu." Omer ibn Khattabi tha: "Kur s'kam lap këmu me mor post se atë ditën, për shkak se pejgamberi Allahu tha, dhe Allahu dhe pejgamberi Allahu i don." E kur u ngritën mëngjes, pejgamberi Allahu të kanë ftoj, eftoj Ali ibn Ebi Talib, Aisha radiallahu talana e përgëzuar me gjennet, Zubejr ibn Avami i përgëzuar me gjennet, o Talhat ibn Ubejdillah krejt të përgëzuar me gjennet. Pra Muavija shkru si wahjit të pengameri sallallahu alaihi sallam krejt këto sahabe, shok të pengameri të Allah, kanë qenë që e kanë dosh dinin Allah. Për këtë arsye do të shohim gjithashtu se si janë dëshpru pasi që i kanë ndodhë fitnet, pasi që i munafikat i kanë shfrytzu këto raste dhe i kanë përlesh musliman. Me rëndësi është me ditë se Ali ibn Ebi Talib që është drejtu për në Basra
apo për një rak, nuk ka dalën për luft, pa i ka dalën me bo pajtimin e muslimanve. Dhe në transmitohet me hadithe të vërteta, gjithashtu transmiton Imam Tabariu në librin e ati Historinë Islame, tregon për Ali ibn Abi Talib, i cili u pregadit me dal, dul pran Aliut, ibn Rafa, ibn Rafi, dhe i tha, ja Ali, ka je nis dhe qka do, ndë gjo qka u përgjith Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib tha, jam nis me i pajtu musliman, nëse ato në ndëgjojnë qatë manirë që e shovë mi të arsishme. Ibn Rafa tha, po nëse ato nuk ndëgjojnë, tha i arsjetojmë dhe bojmë sabër. Tha, po nëse ato nuk dojnë mu arsjetu, tha nuk i prekmi ato deristas në prekin. Tha, po nëse në prekin, tha nëse në prekin, e mbrojmë vetën tonë. Gjithat që shumë, transmetohet me një rivajet të vërtet që e kanë zer Imam Tabariu në librin e ati Historia Islame. Thot erdh Amir ibn Matar Shejbani, erdh në Medinë, dhe Ali ibn Abi Talib pëpyt se si janë gjengja në Irak, në Kufa, nga se a i erdh pi Kufas. A i tregoj për gjengjën në Kuf. E pastaj Ali ibn Abi Talib e byti për Ebu Musa Shariun, qka ta mërmenja, tha ndëgjo, tha nëse je nisë për Kuf, dhe nuk do luft, po do poq, do me i pojtu musliman, s'ke njeri matë mirë, se Ebu Musa Shariun, tha nëse e ke ndërmen për luft, tha Ebu Musa Shariun, nuk ka njeri luftës, tha jo valla, jam nisë me i pajtu musliman, si jam nisën me imbyt musliman. Para ta Ali ibn Abi Talib e zgjodhi Ebu Musa al-Ashariun si kujdestar, si përgjegjës të Kufës. Si kur Ali ibn Abi Talib t'ishte nis me der gjakin e musliman veru në Zot, nuk do t'a kishte zgjedh Ebu Musa al-Ashariun, se si që dim se Ebu Musa al-Ashariun është distancu prej kësaj fitne që do të shohmi ndërë së nërshëm betejën e Sifinit. Për këtë arsye, Ali ibn Abi Talib na tregon këtë rivajet qarë, se si jam nisë për luft, jam nisë me i pajtu musliman. Gjithështu, gjallit i Hasani, i biri Aliut, banë benë Allahun dhe thot, Wallahi, ma erat në illa l'islah, s'kena dalë për diqë tjetër, vetëm se me i pajtu musliman. Pashtu Aisha, Zubejri dhe Talha, me pasdosh këta me kundërshtu Ali ibn Abi Talibit, si ishin nis për Basra, po ishin nis për Medine, se Ali ibn Abi Talib në atë kohë ishte në Medine dhe nuk ishte në Basra. Mirë pa ato, nuk u nisën për me luftu, pa ato u nisën me i pajtu musliman. Transmetohet nga Aisha, e cila ja shkujti një mesazh, një shkrim Ebu Musa al-Ashariu dhe i tha, fillimisht falemdroj Allahu që s'ka të adhuruar që meriton adhurimin posaj. E pas ta i tha, o vllai dashur, si që din se Othman ibn Affanin na i kanë mbyt me padrejtësi, tha për ata, tha unë e kam dal me i pajtu musliman. Në një rivajet transmeton nga Aishëm dhe këta e kanë zirë Abdurrezakin Musanifin e ti nga Zuhriu, e tregon Aisha dhe thot, nuk kam dal për diç tjetër, kam dal me i pajtu musliman, nga se kam mendu se musliman kam me ma dit pozitën tim. Gruja e pejgamberit Allahut, gruja e cilën e ka dash pejgamberi Allahut ma shumë, banore gjennetit, nana muslimanve, kam dash me pozitën time, peshën time, të kam dikim të musliman dhe ti pajtoj musliman. Se vëllaj, me pas ditë se ndodh kjo që i ka ndodh, Aisha radiallahu ta'ala anha kur nuk ish dalën, dhe do të shohim më vonë se Aisha radiallahu anha që i transmetohet
thot e kam andru të vorosëm nga të pengamerit Allah dhomën time dhe vërtet dhomën e Aishës ashtë një vend i zbraz Aisha radiallahu anha tha gjithë një androjshna kur vdes të vorosëm këto mirë po ajo që ndodhi me mu në betejen e devës tha s'kam dosht të vorosëm afër pengamerit Allah pasi që e bona një gabim para ta thajshën vorosëte afër grave të pengamerit Allah para ta imam dhebiu tregon dhe thot atë gabim që e ka po e ka për qëllim betejen e devës edhe pse si që dim se Aisha nuk për dar për luft për kundrazim pa të ndal me i pajtu musliman dhe vendimin Allahut në vend me qu të gjithë kërkonin që Allah të jeti knaqën me to mos bojnë leshime në vendimet e Allahut azze o gjel për këta para se me më rinë Basra si që thamë se i lipën vitësit e Uthmanit edhe i të munën 6 vetë dhe i mbytën u qunë 6.000 vetë kundra Zubejr ibn Avomit dhe Talhat ibn Ubejdillah për këtë arsye Ali ibn Abi Talib pasi mrinin Kufa me njëherë e dërgoj Kaka ibn Amr adin kushan Kaka ka ndryshu mendimet e dijetarë ashtë sahabi apo nuk ashtë sahabi me gjitha ta Ebu Bekr Siddiku i ka thonë di fjalë për Kaka ibn Amr Për Kaka ibn Amr ka thonë, zani Kaka ibn Amrit, ashtë ma me pesh dhe me vlerë, se nimi ushtarë. Në një rivajet tjetër, Ebu Bekr Siddiku, kur ja ka qu Khalid ibn Walidit, e ka qu Nindim, ja ka qu Kaka ibn Amr, dhe ka thonë, ti kam qu Nindim nimi verë, dhe ka thonë, na të ushtrit, që a Kaka ibn Amr s'ka mundësi ajo është ushtri me pësu dështime Kaka ibn Amr disa djetar thojnë se ka qenë sahabi me rëndësi Kaka ibn Amr ka qenë me Ali ibn Abi Talib dhe Ali ibn Abi Talib me njëherë sa mrin në Kufa e dërgon Kaka ibn Amr në Basra me kontaktu dhe me bisedu me Aishën me Zubejrin dhe me Talhen është fillu një besed si që takon muslimanve me bisedu ki rivajet, ki transmitim është i vërtet Kaka ibn Amr arritën e Basran kërkoj Aishën radiallahu ta'alana erdh Aisha radiallahu ta'alana qka i tha Kaka tha umma ek Ma aqdamaki ila hadhil bilad Oj nana ime Tha qka t'ka prun këtë ven Prej Mekës në Basra Aisha radiallahu Anha i përgjigjët dhe i thot Ej bunej Ma aqdameni Illa l'islahu bejnë nas O gjalim Tham nuk um ka prun mu këtu Vetëm mi pajtu musliman Atër kaka Lipi prej Aishës që të kontakton dhe me Zubejr ibn Avamin dhe Talha ibn Ubejdillah erë Zubejri dhe Talha dhe ju drejtu Kaka Zubejri dhe Talhas tha ja Zubejr dhe ja Talha tha pak për para e pyta nonën ton të dashur dhe i tha shka ju ka pru këtu tha ju mu përgjith dhe më tha kam ardhen me i pajtu musliman Tha ban me ju pite dhe juve, qka ju ka prun këtë vend dhe pse kemi ardhë, tha vallaj, dhe ne kemi ardhë para ta që ka ardhë nona jonë. Dhe ne kemi ardhë para ta që ka ardhë nona jonë. Atër e Kaka ibn Amr, ja parashtroj pyqen e ditë dhe tha, si me ndoni me i pajtu musliman, që ishe keni pa ju me i pajtu musliman, tha ne kena pa, të arsishme se nëse praktikohet vendimi Allahut Allahu i bashkon zemrat ne kena pa që mbytësit e Uthmanit qëndrojnë para gjikatës të gjikon Allahu mbyto të mbytën ato
si që kanë bytë Othman ibn Affanin, në aton musliman, qetëson dhe bashkohet. Atërë ka ka, ibn Amr, i cili, ju përgjith dhe tha, tha vallaj, atë që i po e kërkonim, dhe alim një bitalim, ash me ju, vetëm si që dini, se që shtjetës janë të umor vesh, kush është me kanë dhe kua, dhe ju jeni ata, që e provut para se me hinë Basrah, imi të gjasht, 6,000 ju dollën kudrë jush, tha me i paslon gjasht, 6,000 i kini shi përfitu, i kishi qetsu, i kishi informu, e pas ta i kishi mbyt. Atër Aisha radiallahu anha, tha ja ka ka, tha si që qish e shef t'i zgjidhjet, ka ka, ju përgjith dhe tha, ja umma, inna hadhe l'amr, e ledhi waka, dhe wa uhu e teski, tha i nane dash, tha une shof, kjo qështje që i ka ndodh, ila që i kësaj a me qëtësu gjenj, ila që i kësaj ash me qëtësu gjenjën, dhe tha, fe athiru l'afje, të rëzakuha, jep një përparsi, jote lasheve, Allah u jabje rahati, jep një përparsi rahatis, Allah u ju fërnizon me ta, wa kunu me fatiha l'khajri kema kuntum, tha banu qelsa të mirësis, si që keni qenë gjithë nja. Wala të riduna lil bela, tha ju lute, mos në para qitë një pranë së provave. Kur e tha këto fjallë ka ka, Aisha, Zubejri, dhe Talha, qka i thënë, e sabte wa ehsen të lmekale, tha vëllaj e ki qëllu, dhe ki fol drej, tha ndë gjo, tha nëse dhe Ali ibn Ebi Talib, anësh këtë mendim që ashtu ti qish po thu, tha në jeni me ta, shkoj ka ka ibn Amr, i para lajmëroj Ali ibn Ebi Talib, se elhamdurillah, Aisha, Zubejri, Talha, janë me ty nëse nuk i harron bitësit e Othmanit, tha jo vallah, si ka mundësi Ali ibn Ebi Talib me i harron bitësit e khalifës e ati që janë tërpru me lachët, fletën atë natë musliman, gjumma të amel dhe të mirë s'kan pa, pritët sa bau me dal, me ardha Ali ibn Ebi Talib, mu taku me Aishën, me Zubejrin, me Talhën, mu bashku dhe, mu bashku zemrët e muslimanve, fletën rahat muslimant e sinqert, munafikat, nuk patën mundësi me bëgjum. Abdullah ibn Sebe, e mledhi banditën e vetë, dhe i thatë ngoni shka po ju thëmë, o ju që e keni mbit Othmanin bashkë me mu, tha mos kujtoni se Ali ibn Ebi Talib në dodhë dhe në strehon. Tha Ali ibn Ebi Talib, tha kupton fjallën e Allah, ma mirë se sa Talha dhe Zubejri. Tha po ka arë momenti, që na kena me ardhën, në tehën e shpatës. Tha si, tha Ali ibn Ebi Talib, në esër, ka mu bashku me Aishën, me Talhën dhe Zubejr, kanë bubu fuqi, e pas taj kanë me lip vendimin Allah, dhe ato se kanë për qëllim kejtve me nami, ato e kanë për qëllim na, që e kena mi të thmonin, u që njoni, tha mu mas i kanë ka qa që rezik shumë Ali ibn Ebi Talib, tha e qojmë dhe Ali ibn Ebi Talib të Osmoni, e mbys, tha jo, tha atër e gabimi matë madhë një histori që e bojnë, tha na kena i në nëmbrellën e Aliot kinë se pedojmë ata, si ta mismi dhe ata në misin krej, tha po qka me bo, tha danu di grup, tha mos e prit një sabon me dal, dhe moralizu marveshja, tha një grupë
me i të Talha natën në mshef. Dhe gjithri grup të Aliu para sabo sulmoni një një qëtë. Dhe ndodhi ka fit. Janisën para sabo me sulmu, Aisha u vesh, hipin deve dhe subhanallah. Janisi me qajtë Aisha dhe tha që ka gando. A ka mundësi që Ali ibn Abi Talib me në tradhtu? Ali ibn Abi Talib qante dhe thonte, a mu konë, të kisha vdek para 20 vite, që ka ndodhi? A ka mundësi nana muslimanëve, Zubejri dhe Talha me në tradhtu? Ongrit Talha dhe Zubejri dhe po thonë që të si, o musliman, mos në ditoni nga dalë, mirë po fitë në te banën dhe vetën. Kër doldidhi le uzrit, o kuptun se qka ka ndodhë dhe ku që ka bo. Mirë po, o realizu gjithashtu, ajo që tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, Aishës, Aliut radiallahu anu, tha ja Ali, ka me ndodhë mes teje dhe Aishës diqka. Tha mes meje, tha mes teje dhe Aishës. Tha ja Rasulallah, atër unë e do që jem ma i humburi. Qka tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam? Tha jo ja Ali, tha po kur ndodhe kjo, dhe ka me ndonë gjastas dhe majtas, kanë mund bitë shumë musliman, deri sa dhe Aisha ka mu reziku. Tha ja Ali, qoje tha Aishën në vendin e sigur, në atë ko. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith që e transmeton nga Ibn Abasi, një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u drejtu nga gratë e tij dhe i tha: lejte shiari ejetu kunne sahibetul gjemelil edbeb, val cila prej jush do të jetë zotresha e devës me qime shumë në fitir, cila prej jush tha do tjetë zotresha e devës me qime shumë në fitir. Tha për nga mërë Allah, te khurugju fejen bahu ha kilabul hau eb, ka me dal me një ustim derisa ka me arrit të një uj që e quajnë el hau eb, në dhe vend kanë me leqen. Pas ta i tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ju këtelu an jeminiha o an jesariha katla këthir, në gjaftë të saj dhe në majtë të saj kanë mu mbyt shumë thumë të ngju bade ma kedet. Pas ta i ka me shpëtu deri sa ka reziku akon dhe jo të mbyt. Qile akjo? Këndo dhia devës, që i vërtet Aisha, kur erë të ki uj, indëgjoj qëndu ke leth, Aisha bukthena, valdi Aisha, pëse bukthesh, tha e kam dëgju për nga meri Allahot, kështu më ka thonë, atër e Zubejri ibn Awami, ju drejtu, Aishës dhe thaj Aisha, ti s'ki dal me bon luft, ti ki dal me i pajtu musliman, aman tha mos u këthe, musliman kanë respekt, kanë dërndaj te, ku qofin te, turprot, dhe gjithashtu i pajton musliman vazhdoj rrug. Ndodhin këtë betej, rivajetet e shijave, të cilët janë dominuese, me të mdha një historin, e muslimanve, në veçanti librat, të cilët janë të përkthime shqip, thoj luftën, e devës janë 10,000 musliman, prej anës e Talhës, 5,000 prej Aliu, në rivajet 20,000, në rivajet 30,000, këtë këta rejena. Në këtë betej, nuk kanë mitën, si që thamë, dhe ndeset e kalumë, prej 100 dhe 100 njërë. Mesajqës, gjathëtas dhe majtës, janë 1,070 vetë, pse kanë rritë numri? Me i thonë se, sahabët se kanë pos dertë dhe gjderdhin gjaku, me rohë, prej sinit muslimanëve, vlera e shokve të pejgamberit Allah, kinse, ato nuk e kanë pos dert fare, këto janë intrigat të cilët në luftojnë islamin,
në përmes transmitimeve të rrëshme për këtë arsije 10.000 ushtarë krejtë që janë konë. Ali ibn Abi Talib nisët për Medinë 1.000 vetë e shëqëtë pika umitën 15.000 për këtë arsije këto janë rivajete të rrëshme që normal se kohës premton me i tregu rivajetët zingjirin e rëndësakave të mdoj që janë ta dhe metnin teksi cili kundështohet me argumente të vërteta. Për këtë arsye, në këtë betejë u mbitën thamë disa musliman, në këtë betejë shpëtoi Aisha, Talha i cili u distancu prej luftës dhe Zubejri u distancu prej luftës, të ditë u mbitën, pse u mbitën, pse u distancu, si ranë shahida, si si shi përgëzoj për nga mërja laut, Aisha shpëtoj për nga Aliëm një mitalim, e ndëroj Aishën, u bashkun këtë musliman, dhe ma interesante, ashtë për të cektu, se Aliëm një mitalim, ja fali gjenazën krejt të vdekurve, të dipaleve, me pas këto vërtet, diçka kundra Aliu, si a kishin lonë, që atë mbyturve që a falë gjenazë, Ali ibn Abi Talib, ja fali gjenazët të gjithë dhe i vorosi me një varë të gjithë, me një varë të madhë të gjithë, dhe qajti dhe u dëshpru Ali ibn Abi Talib, Zubejr ibn Avami, u distancu para luftës dhe Talhat ibn Ubejdillah, Aisha vitin 36, muaj në Recep, e hipin deve bashkë me vllahun e saj, Muhammed ibn Abi Bekër dhe u kthin në Medinë, u qetësuan dhe u bashkuan musliman, e pastaj mbeti një problem. Ai problem ishte mos marrveshja mes Ali ibn Abi Talib dhe Muavijës, që ishin shkaqet, çka ndodhi në betejën e Siffinit, si përfundoi kjo betejë, qëtët për të cilën paralajmëroj, për nga mërja Allahot, nëse Allahot Azza wa Jell, donë inshalla, dërsi në arshëm do të flasmi, dhe nëse e gjeli ban sabër, e kulu qavli hadha, wa staghfirullahi li, wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin,